Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Vuani nga pa gjumësia gjatë verës, ja receta që ju vendos në gjumë për 30 sekonda. Gjatë muajve të verës, kur ditët filloj në të zgjatën dhe temperaturan të ngrohin procesin e gjumit, gjumi bëhet mjaft problematik dhe i pakënqëm. Pas i shpesherë të arrisht të flesh në një kohë Kur gjdoj gjë vlon nga inzehti, është kretësisht e pamundur. Ndonë se duket si kur nuk mund të zgjithet në momentin e parë, ekspertët sugjerojnë në disa mënyra që cimi dhe stimulimi të gjumit dë qetë edhe kur temperaturat janë shumë të larta. Bani një regjim strikt oraresh dhe kjo vlene dhe përzgjimi, po ashtu edhe për kohën kur do të shkoni për të fjetur mundohuni të flini në të njëjtë ato orare në shumicën e rasteve edhe nëse në dënjë nga netët mund të flijet në vështirësi. Gjatë natës mundohuni të mbani temperaturën e dhomës së freskët në mënyrë që të flini më të qekë. Temperatura ideale për të fjetur është rreth 18 gradë Celsius. Kur jeni të stresuar, të tendosur e në angth, gjumë është një proces i fundit që u shkon dërmën. Relaksimi i proditrurit bëhet se është të mënyra më e mirë për të fjetur më shpejt dhe më mirë gjatë natës. Më zoni si si të qetësoni jo vetëm trupin, por edhe të zbrasni mendjen tuaj nga mendimet negative. Kur të shtrien për të fjetur, eliminoni të gjitha burimet të dritës në dhonë, sidomos kur drita është artificiale si televizor ose tablet. Kjo vlenë edhe për drite naturale në mëngjes, pasi si pas ekspertve, orën më të mira të gjumit janë në mëngjes zgjithni gjithmon qarqafi e duhur. Gjithmon përdori materialet të lehta në mënyrë që të flini më mirë. Kështu flasim për qarqafët, klofin e jasë dhe pijamet me cilësi dhe cilat ju ndihmojnë të flini. Materialet e reaqme si më ose pambuku do e mbaj në temperaturin trupi tuaj në normat të duhura dhe do të abëj në gjumin tuaj më të lehte, sidomos në rrasë se keni vështisim më të mdaja nga temperaturat e larta për të fjetur normalisht. Një nga problemet me të cilan përbalen shpesh njerëzit është pa gjumësia madje edhe një maset tjilë që u prish jetën e përdiqme. Konkretisht, një në 4 të rritur vuan nga pa gjumësia, nërsa një në 5 nuk mund të flerë më shumë se 5 orë në natë. Si pas ekspertve, kur ne nuk mund të flem, kjo është për shkak të niveleve të ulta të serotoninës, e cila shkakton edhe që të si edhe nga bënd të përgjumë. Me gjithate si pas ulluntimeve të reja nga shkënstarët e New York, ekzistuesit të regoj nëse. Një frut mund të ndihmoj në luftimin e pajgjumësis. Gjatë u lëntujmeve, studiuesit Amerikan u lanë vullnetarve një got me lëngqërshie para gjumit dhe disa lëngjët të tjera. Për fundimi, shtata zbuluan se lëngu i qërshis rriti me satarish ko zgjatën e gjumit me 17 minuta, nërsa vullnetarët e tjerë fjetën disa orë më shumë. Efekti dukshëmi lëngu të qërshive është ndoshta për shkak të përmbajtje së lartë melatoninës. Gjë gjithashtu që ndihmon edhe në rregullimin e ciklit dhe zgjimit të gjumit tuaj dhe gjithashtu ju ndihmon të keni një cilësi më të mirë të fjetjes. Gjumi është shumë i rëndësishëm për shëndetin tonë fizik dhe atë mendor. Për këtë arsye kur njeriu vuan nga pagjumësia mund të përballen me probleme të ndryshme fizike dhe mendore. Në shumicën e rasteve pagjumësia është në rezultati i stresit i cili ndikon në mënyra të ndryshme tek gjumi. Si pas një studimi të kryer nga shkenstarët të shkollës mjekësore në Universitetin e Tajvanit, qelësi të rajtimi të pajgjumësis përveç lëngu të qërshive mund të fshirë në një frut të një orë si qërsh të kivi. Studimi zjatë një muaj dhe përfshiu 24 vullnetarë me problemet të gjumit. Pjesë marsit hëngrën dy kivi një orë për parës të shkonin për të vjetu. Ko zjatëja e gjumit të përmirësua dhe u zjatë me 13%, Falë konsumit të frutave ndërsa dërsa koha që ju desh për të rënë në gjumë u reduktua me 35%. Besohet se si kjo efekti do bishëm i frutave është për shkak të përmbajtjes e tyre të antioksidantve dhe të serotoninës të cilën dihmojnë edhe në një cilësi më të mirë të gjumë i tuaj. Të marrë një gjumë të mjaftueshëm është shumë e rëndësishme edhe për një jetesëm të shëndechme. Të gjithë për nesh kemi kaluar shumë orë dhe disa net pa gjumë të shqetsuar për orët që kalojnë, që të si në vrastare madje edhe mendje për që nuk kjo leqë të flini. Pa gjumësia e shumë e keqe dhe ushjet nga depresioni, stresi dhe nga angthi. Si pas ekspertve, pa gjumësia mund të shkaktuet nga disa medikamente, shidomos ato kundërdhimbjeve i lacheve në zemër, madje në disa raste edhe ato që përdoren për tullur tensionin e gjakut. Këto ilaqe mund të nëzisi nevojën për të urinuar, ma dje dhe mund të qojnë në drejt ankthi. Recetat bimore kundër pa gjumësis, do jenë mjaft ideale në përmirësimin e cilësis se gjumit tuaj dhe funksionojnë me të vërtet. Qaj bananes është një pije cila do ju ndihmoj për të fjetur një gjumë më të mirë. Qaj bananes mund të pregatitën në mënyrë të lehtë. Kjo recetë organike do të bëjmë rekudi në rritje në cilës i së si gjumit të uaj. Bananja veçanërisht lëkura e saj është e pasur me kalium dhe me magnez. Kjo i fundi do të qmë kështu regullime dhe gjumit dhe do të relaksoj muskuj. Magnezi është një nga mineralet më të mira në qetsin e mendjes. Qaj pregatitet në vetëm 10 minuta dhe mund të pjetë në gjdo mërëmje për para gjumit. Për të pregatitur këtë qaj duhet të ndishtë një këtë regulore për të realizuar pregatitjen e ti. Përbërsi që duhet në këtë rast janë, një banane, një çajnik, ju duhet një luge madhe me kanelë. Pregatitje e çajt bëhet në këtë mënyrë. Pri një si fillim bishta dhe majat e bananes dhe vendosti me gjithë lëkur atë të në ujë në vluar dhe e elinit të zjejë për të paktën 10 minuta. Përdoni një kullu e se dhe idhni çaj në një fillgjanë. Nëse dëshironi mund të shtoni kanelën dhe të apini një orë për para se të shkoni për të fjetur. Nëse shqetsoj një përshie nuk ka arsye sepse kjo qaj e ngroh të shishëm dhe ka efekte qetsuese për organizmin tuaj. uaj. e rezikshme nda ilaceve të gjumit gjithashtu mund të ndikoj edhe në rritjen e pa gjumësis në trupin tuaj dhe të shfaq një sërë që regullimesh. Ilace të gjumit ofrojnë një ndihme të shpejtë dhe kanë efekte hipnoze dhe qetsuese. Pavarësisht, se me të marrë këtë ilaç gjumi mund të duket më i garantuar, duhet të dini se ilaçet mund të shkaktojnë edhe varësi, trullosje dhe të dëmtojë sistemin nervor qendror të organizmit. E nëse nuk mjaftojnë këto ilaçe të tuaja të gjumit që merrni, do të shkaktojnë konstipacione, marramendje, vështirësi për të përqendruar dhe probleme me kujtesën, dhimbje stomaku, dobësi, lëvizje të panatyrshme gjatë gjumit. Nga dalësim të frymëmarrjes dhe gjithashtu një sërë problemes të tjera. Kjo mund tjetë jetë shumë e dëmshme dhe rezikshme për njerëzit që vuajnë nga astma. Mungesa e gjumit ndikon edhe në organizëm. Kur trupi nuk pushon sa duhet, është duke vuajtur dhe organizmi juaj. Dhe kështu përpichuni që të bëni një gjumë të rregullt pasi pa gjumsi ka efekte negative vërtet vrastare për organizmin tuaj. Përqendrohuni në atë që jeni duke bërë, pasi vetëm në këtë mënyrë do të arrini të parandaloni që regullimet që trupi juaj është duke marë si pasoj e pajëgjumësisë së madhe. Pajëgjumësia mund të shkaktojt nga njësër probleme të tjera të cilat kur në rindikojnë me trupin tuaj. Prendajt gjëa më e mirë që duhet të bëni nuk të rastër është paracitja të një mjek ekspert i cili është i aftë të përpilojë si duhet një recetë ushqimore për ju, e cila cilat jete bazuar edhe në rritjen e cilësisë si gjumit. Duhet të dini se anashkalimi i problemeve tuaja për një periull të gjatë kohore, mund të shje dhe dhe lindje në problemeve të tjera shëndetsore. Pra ndaj gjëha më e mirë që duhet të bëni në rast se, jeni duke vuajtër nga pa gjumësia, është të paracitheni të eksperti për të marrë dozat e duhurat të gjumit të cilat janë në shumë të nevojshme edhe në ngarkimin e trupit tuaj me element vital të cilat rrisin aftësin e ti për të produar një gjumë më cilësor është shumë e rëndësishme që erë pasere të paracitani edhe tek ekspertët e cilësis më të mirë të gjumit, të cilët do të bëjnë për ju reduktimin e pa gjumësis dhe të si edhe një recet më të mirë për qlirimin e hormoneve tua ja në trup, të cilat janë të pasura edhe për rritjen e cilësis të si gjumit. Mos janë ashkaloni shenja qip trupi si në këto rastet të cilat janë vendimtare për jetën tuaj. Informacione në këtë video ka në përqëllim të plotësojnë, të mos së zvëndësojnë në këshilan nga mjeku juaj, ose ofru e i kujdesit të uaj shëndetsor, dhe nuk ka në përqëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat para pra këndërve primet ose efektet e tyre negative në shëndetin të uaj. Pas i ta të këtë video, do juftoj ati bunit like, dhe të shpërndani dhe të në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe, dhe miqë të tu.